Policia e shtetit po vion kontrolet në zonat e plazheve me qëllim lirimin e apsirave publike, të cilat për hirtë të vërtetës po të kure nga dita në dit. Aksioni më i fundit si pas policisë e shtetit është zhvilluar tje në plazhin e golemit në Kavaj. Policia tha se si rezultati këti aksioni i penalisht tre administrator subjektesh që kishin zën hapsirën publike me shezlong dhe qadra të vendosura paleje për kace nga specialistët për retimin e krimit në Komisariatin e policisë Kavaj, u procedua në gjëndje të lirë shtetasi me inicialet AB 59 vjeq, shtetasi FSH 30 vjeq dhe shtetasi SH 31 vjeq. Pasi gjatë kontroleve të ushtruara në plajin e golemit, u konstatua se këta shtetas kishin zën hapsirën publike, me shezlon dhe qadra të vendosura palejen për kace, njoftoi policia e shtetit.